nderuar qytetar shqiptar. Kjo është e vetmja seancë plenare e këtij kuvendi që do të mbahet mend. Do të mbahet mend për këtë 4 vjeçar e do të mbahet mend edhe për kohët që do të vinë. Ashtu siç është mbajtur mend ajo e 2008-s ende sot kujtohet dëmat e asaj seance. Mbash mend e ti Damian. Ndaj për një ditë të vetme në 4 vite sot është momenti vetëm të thuhet e vërteta. Vetëm e vërteta çliron shpirtrat. Dhe e vërteta e parë është fare thjesht. I gjithë ky kuvend, të gjitha deputet, 140 deputet, sot janë konflikt interesi. Janë duke përcaktuar karrigen e tyre të deputetit për zgjedhjet e 2025-s. Ndaj, vetëm për moralitet politik, në qoftë se kanë ngjetur diçka, gjithë secili sot do duhet largoj duart nga interesi vet dhe të mendoj atë të shqiptarve. E vërteta e dytë. E vërteta e dytë është e hidhur. Me atë pazar i cili është bërë midis kësaj pale dhe kësaj pale është bërë një gjë shumë e rëndë në kurrizë të shqiptarëve. I është dhuruar jo thjesht dhe vetëm vota për kodin zgjedhor, ligjin elektoral, shumë më tepër sa kaq. I është dhuruar Edi Ramës mandati i katërt qeverisës. Me 12 mandatet falura në tryez, së paku, Edi Rama që sot, që me votimin që do të bëhet sot, merë qeverisën e katërt. E pra, kjo është e vërteta e hidhur. Fshini nga mendja, debatet e gjata, komisionet e timore, ty me flake fishek zjarre, e protesta, zero vlejnë, sot është momenti dhe dita e zvërtetës. Gjithçka është bërë për t'i dhuruar mandatin e katërt Edi Ramës. Pas një përpjekje, pa përdorur patronazhistët, pa përdorur buxhetin e shtetit, pa përdorur administratën, pa përdorur gangsterët, jo, zgjidhja është fare thjesht. Ja japim tavolinë. Ktu bie edhe vetë koncepti i opozitës. Ky vend sot nuk ka opozitë. Praktikisht, me këtë të sotmen, është arritur bashkëqeverisja. Për këtë vit që vjen, edhe për ato që do të vinë. E duke thënë këtë, e duke pranuar si një të vërtet të hidhur, mund thuhet edhe e vërteta e tretë. Për sa kohë që është ndarë pazari i qeverisjes për mandatin tjetër, e vetmja gjë që ngelet për të ndarë si plaçkë është pyetja, përgjigja e pyetjes thjesht. Ku do jem si deputet nesër? A do kemi një vend të sigurt në lista? Po e bëj ndryshimin e kodit zgjedhor në mënyrë që të strukem tek listat e fiksuara. Po, me projektin që është sjell, parlamenti i arshëm do të ketë 100 deputet të fiksuar me 0 vota, se shqiptarët nuk kanë pse t'i votojnë. Janë që sot deputet, kur kryetarët e partive, në fakt, t'i vendosin lista, dhe një 40 tjetër, si përkusur, vetëm ata do të mund të quhen deputet të shqiptarëve, se do të marrin ndonjë vot. E pra shifti se sa amorale është e gjithë kjo histori. Në kafen e parlamentit, gjithë deputetet, kur dalin atë, fillojnë bëjnë vetëm llogarira. I dyti, i treti, i pesti, sa vota merë Damjani, sa vota merë tjetri, dhe ku do jem. Do të thotë sot ka rënë parlamenti i shqiptarëve, sot është parlamenti i deputetve që mendoj vetëm për karrierën e tyre. Pyetja fare normale që bëjnë shqiptarët sot është, po si ka mundësi? Si ka mundësi sot të bëhet theror mandati i katërt për t'ia dhuruar atij që s'vjen, me drejt nuk vjen. Dhe t'i jepet në tabaka të art. Si ka mundësi? Pse ndodh? Çfarë frikë ka? Po, frika është shumë e qartë e thjesht për të kuptuar nga të gjithë. Nuk është kështu. Është frika nga spaku. Është frika nga drejtësia. Është e vetmja gjë që i bëm bashk. Të gjithë. Të heqin çfarë do lloj cipe dhe skrupull moral. Ajo është frika që qëndron mbi këtë parlament, mbi këta deputet, mbi kryetarët e partive, hallëmdhënë. Kjo 70% e shqiptarëve, pavarësisht se këtu mund të bëhen ligje, e mund të bëhen pazare, e mund të futen listat fiksuara, e mund të hidhet sy me votës diasporës, kanë një forcë. Ka një forcë, dhe që është forca e listës e qytetarëve.
Ju mund të bëni çfarë do lloj rregullash ligjore për t'ia burgosur duart këtyre shqiptarve, për të garantuar komoditetin tuaj, për të mos u dhënë mundësi shqiptarve të shprehen në fakt, po e them diçka. Për një pislik të madh, ka një pislik akoma dhe më të madh. Bëjni si doni, fiksojni listat, mbyllini ato, hermetizojni ato, nxirrini kandidatët për deputet për të mos u përballur me shqiptarët. Ka gjithmonë një mundësi që t'jepet edhe ligjore po doni ju, dhe është ajo mundësi ligjore për të bërë listat hapura. Kushdo që do ta marri guximin për të krijuar formacione të reja politike, e ka mundësinë, shqiptarët duhet ta dinë këtë punë. E kanë mundësinë që të përballen me shqiptarët me lista të hapura. Edhe me këtë ligj. Ndaj ajo se çfarë do të jetë në 2025, do të jetë fare thjesht. Do të jetë një përballje midis listës së kryetarëve, listës së 34 vjeçarit të shkuar me listën e qytetarëve. Ata cilë asnjëherë nuk i është dhënë zëri, nuk i është dhënë mundësia, i është prerë gjua, janë detyruar të ikin, e kanë mundësi që me votën e tyre të përzgjedhin atë që është ndryshimi. Me listat hapura. Po, me listat hapura. Bëni çfarë do lloj makinacioni këtu, mundoni të mbroni karrigjet tuaja, nuk do të dilni dot. Mundësia është, 70% e shqiptarëve e duan këtë, spaku aty është dhe nuk do të jetë vetëm. Spaku është aty dhe nuk do të jetë vetëm, vetëm për këtë arsye ja vlen që atë komponentin e pandëshkueshmërisë që është spaku të mos e lëmë jetim. Ka besoj burra e gra, zonja, të rinj në këtë vend, shqiptar patriot që nuk kanë asnjë lloj skeleti në dollap që nesër të përballen thjesht dhe vetëm për t'i dalë në krah drejtësisë së re dhe të ardhmes shqiptarëve. Dhe kjo do të ndodhë. Faleminderit.